umre Dybran. Edhe kryeministri që operon me konceptet ose-ose. Që do mos për një kryeministri, o tepër e ka bush me jo ose-ose. Po edhe. Nuk thuhet jo gasi, edhe gasi. Se i patëm 200 milion, kene 95 milion kene bezhit për atë projekt. Sa për në shkujti Mazdonia javën e kalume. A e në shkujti? Po, në shkujti Mazdonia javën e kalume. Para 4 natë, që vetëm të thëmë dhe që do. Edhe pjeki e gazin, pra të ndjelë një diçka, aty ka qenë një termocentral 200 megawatt, ta zonë kjo e barrave që i prodhon kjo kompania kosovare, shumisën e barna mund mi prodhu me gjithë shmi mimali nëse do të kishtë e gazin, se gazin për ju ike shumë punë në atë industri. Pro ti e mbjellë një pjesë. Ndoj industrihin gasë. Edhe e ki pjesën tjetër, e ki një termocentral që e mbjellë aty, edhe e fillon dërtimin e pjegjat që e 1000 megawatt. Edhe. Po jo ose gritje, ose kështë. Edhe rritje, na pa me konstatu në kështu. Kur ti ka mërë për situatë aktuale... Dërdojnë, duesh mu pajtu për një që...